ulja eventuale e tarifave të autostradave ishte një prej temave për cilat diskutuan përfaqësuesit e Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut në Tiranë të martën. Këto diskutime janë hapur pas në nënshkrimit të tri marveshjeve në blok që kryesisht lidhen me heqjen e barierave jo tarifore ndërmjet vendeve. Kemi vendosur që pas heqjes të barierave jo tarifore, të cilat i përmenda, për eksportuesit dhe importuesit brenda për brenda hapësirës së këtyre tre vendeve, të adresojmë drejt për drejt heqjen e barierave tarifore. Më i drejt për drejt lidhur me uljen e tarifave ishte presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Ne kemi filluar po ashtu edhe diskutime se si mund të uljen për shembull edhe tarifat në autostradat tona për ato vende që janë pjesë e nismës Ballkani i Hapur, po ashtu se si mund të kemi ulje në restorante të ndryshme e në hotele të ndryshme. Duke kundërshtuar nismën Ballkani i Hapur, profesori i diplomacisë Tomor Avdia vuri në pah se diçka e tillë nuk u diskutua në mbledhjen e përbashkët të qeverive të Shqipërisë dhe Kosovës. Ajo çfarë shton këtë absurd në këtë rast është që në mbledhjet e 26 nëntorit, kryeministri Rama fare nuk ka diskutuar këtë çështje pra me homologun e tij Albin Kurti e për të marrë ose për ta pyetur se cili është qëndrimi i tij publik ose në këtë rast duhet të fokusohet të përqendrohet edhe mundësia se si duhet të përpohet në këtë rast. Ky diskutim sipas Avdis duhet të jetë një arsye shtesë që Kosova të refuzojë këtë nismë. Është pra një hap tjetër që diskriminon qytetarët e Kosovës për faktin se qytetarët e Kosovës janë ata që më së shumti frekuentojnë këto rrugë duke përfshirë këto rrugën e kombit, e cila është e vetmja autostradë pra që tarifohet nga qeveria Republikës së Shqipërisë. Zyra e kryeministrit të Shqipërisë të mërkurën nuk dha detaje lidhur me këto diskutime. Tash e disa vjet për shfrytëzimin e rrugës së kombit që lidh Kosovën dhe Shqipërinë janë në fuqi tarifat e kategorizuara për motocikleta dhe automjete me tre rrota 2.5 euro, për vetura 5 euro, kamion dhe autobus sipas kategorive nga 11 euro e 25 cent deri në 22 euro e 50 cent. Të përjashtuar nga këto tarifa janë banorët e zonës së Kuksit për të cilat vlen një skem zbritjeje, ndërsa lehtësime ka edhe për përdoruesit e shpeshtë.